Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Kapërcimi në zhgënjimin e dashurisë nuk është diçka e lehtë sa mendojnë shumë njerëz, sidomos kur vjen nga dikush që do të jepte jetën për ty. Megjithatë, ka disa shenja që vuajnë më tepër për këtë, duke mbajtur dhimbjen me vete për shumë kohë. Demi gjithmonë ishte gjërat nga këmbëveshtrimi personal. Dhe kjo gjë bën që pritshmëritë e tij të jenë jashtëzakonisht të larta, si të tilla zhgënjimet kthehen në dështime të mëdha për ta. Si përfundim, e marrin shumë seriozisht këtë dhimbje që shoqëron për muaj apo edhe për vite. Virgjëresha, personat e kësaj shenje janë shumë të fortë, por ndjehen shumë të zhgënjur kur tradhtohen në një histori dashurie. Nuk mund t'i përballojnë pozitivisht sulmet, kritikat dhe situatat, të cilat përfundimisht dalin jashtë kontrollit të tyre. Kjo shenjë mund të mos tregojë qartë ndjenjat e veta, por e gjitha kjo bën që traumatizohet dhe t'i duhet shumë kohë për të kapërcyer këtë ndjenjë kaq delikate. Nuk e harrojnë tradhtin, sepse besojnë se kështu sigurojnë që s'do të ndodhë përsëri. Akrepat, personat e lindur në shenjën e akrepit nuk janë në gjendje të përballojnë me lehtësi gjërat që nuk ndodhin siç dëshirojnë dhe i kanë ndëruar ato. Mund të duket se ata kurrë nuk do të pendohen ose zhgënjehen, por në fakt durojnë zhgënjimin e dashurisë, nëse ndjejnë dhe kanë një pjesë të fajit.